Një konflikt të qastit dyshohet se është bërë shkak për sulmin ndaj efektivit të policisë së Elbasanit Admir Okaj këtë dhën. Sipas burimeve zyrtare të policisë, ngjarja ka ndodhur në afërsitë të banesës së efektivit në zdral të Shkodrës, kur ky është konfliktuar dhe më pas qëlluar me mjete të forta në kokë nga Ormir Gucia. Gjatë konfliktit dyshohet se arma e shërbimit të punonjësit të policisë, I cili nuk ishte në detyrë, është shkrepur në mënyrë të pavullnetshme por pa shkaktuar dëmtime. Okaj është dërguar më njëherë në spital dhe pas mjekimit ai është paraqitur në komisariat ku ka dhënë dëshminë e tij. Shërbimet e policisë kanë shkuar më njëherë në vend ngjarje. Disa orë pas ngjarjes në komisariatin e policisë së Shkodrës është vetë dorëzuar edhe 47 vjeçari Ormir Gucia. Admir Okaj ka shërbyer për shumë vite me forcat e FNSH-s në Shkodër, ndërsa prej disa kohësh shërben në qarkun e Elbasanit. Policia është duke hetuar ndërsa efektivët kanë sekuestruar kamerat e sigurisë në zonën përreth.